Me 31 korrik 2021 në Rozhoj u mbajt manifestimi tradicional kulturor Ura e Maleve, edicioni i 12 me radh. Nikoqiri manifestimit ishte zotri Ali Doci, i cili po jep dritë në aspektin kombëtar, duke përkujtuar dëshmorë dhe viktimat civile nga lufta e fundit të Kosovës. Pjesëmarrës të këtij manifestimi ishin nga e gjithë bota shqiptare, kultura, kënga, poet, krijues, këngëtar, politikan, bashkëdhëtar dhe shumë personalitete të fushave të ndryshme. Ura e Maleve në Rozhoj i bashkon personalitete gjithkombëtare, letrare, artistike, muzikore dhe politike. Manifestimi tradicional Ura e Maleve u nis me intonimin e hymnit kombëtar. Fjala ju dha ambasadorit Flamur Gashi, i cili fillimisht i përshëndeti të gjithë të pranishmit që ishin prezent në këtë edicion. Gashi me shumë nostalgji kujton aktivitetin e mbajtur para dy viteve. Me çrast kanë vizituar shkollën e Docaj të Rozhojës, ku edhe kishin dhuruar një dhurat shumë simbolike për këtë shkollë. Përshëndetje të gjithëve, i nderuar Zotin Iman Begu, i nderuar në kryetari komunës, të nderuar miq, i nderuar përfaqësuesi ambasadës Republikës Shqipërisë në Podgoricë, Zoti Daci, përshëndetje më të përzemërta për gjithë ju nga Presidenti Republikës Shqipërisë, shkëlqësia e tij Zoti Gjermeta. Para dy vitesh kur ishim në aktivitet, vizituam edhe shkollën e Dacit. Dhe me atë rast, bëm një dhuratë simbolike për shkollën e Dacëve. Porosia e presidentit Meta është që me rastin e renovimit të shkollës, ndërtimit të shkollës së re, përsëri do të jetë një kontribut modest i presidentit Republikës për pajisjen e shkollës së Dacëve me një pjesë të infrastrukturës së saj. Sot me vete ku kam edhe dy këshilltarë të Presidentit Republikës, ambasador Gent Smuçaj, ish ambasador Republikës Shqipërisë në Turqi, dhe zëdhënësin dhe këshilltarin për media të Republikës Shqipërisë, zotin Tedi Lupçi. Por, si herë në kaluar, kur kemi qenë në Rozhaj dhe në Dacë, dhe në shkollën e Dacëve, kemi pas një donator i cili na ka qëndru mbrapa, ka qenë gati që të ndihmoj dhe të ndërtoj shkollën e Dacëve, dhe që përsëri është i gatshëm të jep donacion për shkollën e Dacëve, zoti Skënder Thaçi. Urimet më të përzemërta për këtë aktivitet. Besojmë dhe shpresojmë që çdo gjë ka me shku mirë dhe suksese zotit Ali Daci. E për kontributin e dhënë, ambasadori Flamur Gashi pranoi mirënjohje Çmimi i lartë, Ura e Maleve, nga organizatori gjithë kësaj, profesor Ali Doci. Në shqiptarë në përgjithësi, as pak kemi mba për shqiptarë të Rozhajës dhe shqiptarë të Malëzi, që më mirë është me heshe, mos me folë, edhe dekorata së më rritojnë vëqë. Por, pushka e trimit e dera zinxhirit, kurse në artë, të lehtë shumë. Me pas fjallin e kishte deputeti parlamentit të Malit e Zi, Gens Niman Begu, duke thënë. Kur janë në pyet i aktivitetit kulturore, ma mirë është që politika të heshtë. E po ashtu Niman Begu u shpre se me shumë kënaqësi të veçantë ka marë pjesë në këtë edicion të 12 të orës së Maleve. Mirë ditë zona dhe zëtërinë, të ndëruar miqë, të dashur për kërkombas, poshtuani për të cilë opshtime, poshtuani gospodin Lëqovic. Kadas kur janë aktivitetet kulturore në pytje, është të mirë që politika të është.
Dhe unë çdoherë në aktivitete kulturore pak kam problem që ndoshta fokusi i medias është tek politika. Politika duhet të ketë zërin e ngritur për çështjet të cilat i takojnë saj, për zhvillimin ekonomik, për drejtat kombëtare, për lirinë e përgjithshme. Por ana kulturore, shpirti jon, shpirti i kombit ton, ai mund të ngrihet vetëm me ju, me poet, me shkrimtar, me piktor, me njerëzit e zanatit, me njerëzit e dijes. Prandaj kam pensi të veçantë që përshëndes këtu në aktivitetin e 12 të orës së maleve dhe organizatorëve të dëshiroj çdo të mirë, jo vetëm në këtë lokalitet, por në çdo aktivitet të ardhshëm, sepse me këtë me frymën e këtij aktiviteti bahet gjallë edhe fjala shqipe në këtë troje. Ju faleminderit dhe dëshiroj çdo të mirë. Për t'i përfaqësuar familjarët e të vrarëve, fjala ju dha Dren Brahimaj, i cili në emër të familjeve të vrarëve në Rozhoj, të pranverës së vitit 99, i falenderoj për organizimin e manifestimit madhështor Ura e Maleve, edicioni i 12 me radhë. Brahimaj po ashtu tha se ky manifestim po na bashkon për të na përkujtuar një të kaluar shumë të vështirë të popullit shqiptar. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrinj, të nderuar përfaqësues politik të Malit Zi, Shqipërisë dhe Kosovës, i nderuari zoti Ali Daci, promotori i kulturës, gjuhës, traditës e arsimit shqip në Malsinë e Rozhajës. Më lejoni që në emër të familjeve të vrarëve në Rozhaj, gjatë pranverës së vitit 1999, të shpreh urimet e përzemërta për organizimin madhështor të manifestimit Ora e Maleve. Këtë vit, me 18 prill, u bën plot 22 vite, kur u sulmua grupi me mbi 50 refugjat nga Kosova. Në Golgotën shqiptare, bënin pjesë burra e gra, të moshuar e fëmijë. Në mesin e tyre me i vogli ishte një foshnjë 6 muajshë. Me të mbërritur në fshatin Husaj, sulmohen me breshëri plumbash nga ushtria e pozicionuar serbo-malazeze. Aty mbesin të vrarë 6 shqiptarë. Në mesin e tyre e moshuar Anemke Brahimaj dhe i riu vetëm 13 vjeç Labinat Kastroti. Ndërsa në intervalin kohor mes marsit e prill e majit të vitit 1999, vriten edhe 15 shqiptarë në fshatrat e Rozhajës, duke u quar numrin në 21 të vrarë. Për këto krime monstruoze të regjimit sërb, Gjykata Supreme e Malit të Zi ka ngritur akt akuzë, por edhe sot e kësaj dite nuk kemi asnjë të dënuar. Madje gjyqësia ka heshtur. Përkundër fakteve, fotografive dhe dëshmive të dhjetra të mbijetuarve, dëshmitë të cilëve përbëjnë argumentet të dorës së parë. Mali Zi ka dështuar edhe në ndjekjen, burgosjen dhe dënimin e gjitha tyre që kryen krime në teritorin e sotshëm të saj. Ndërsa Serbia as që merë mundin të bëj hapa progresiv në kërkim falje dhe dënim të kriminelive të luftës. Përveç se ka shërbyer dhe po shërbim, si strej e sigurt për akomoditetin e tyre. Kjo çështje tashmë duhet i kaloj tribunalit të Hagës për shqyrtim. Të nderuar të pranishëm, manifestimi tashmë tradicional i Orës së Maleve, i 12 me radhë, po na bashkon për të përkujtuar një të kaluar të vështirë të popullit shqiptar. Andaj ky organizim mbart në vete vullnetin e pashoqe të pathyeshëm të malësorëve të Rozhajës përkundër shumë barrierave ndër vite. Faleminderit edhe për mikpritjen e mira familjeve të përndjekura nga regjimi i Kasapit Milošević gjatë luftës së fundit në Kosovë. Ju faleminderit. Me interpretimin e një këngë lobe, për të promovuar këngën e tyre në skenë e kishte radhën grupi polifonik Arum Laberie. Grup ky profesional i cili ashtoi edhe më shumë vlerën këtij manifestimi. Male përëmbi, male se si vala e beti. Këtë përshë pëtare, me gjuhëve beti. Male përëmbi, male si vala e beti. O, male përëmbi, male si vala e beti.
să treba vină că tu sotă. Buroi na mira zemra, tradita vaš domu. Grupi me një performancë të shkëlqyer, radhën e kishte Fatbardha Nikçi, e lindur dhe e rritur në Gjermani, për ta impretuar një këngë të titulluar Ibrahim Rugova. Sa tjetër mbetur e këtij programi takoi në udhëheqje zotri Ale Doci, i cili përshëndeti të gjithë të pranishmit, si dhe vazhdoi me pjesën e 5 të programit. I nderuar kryetar i komunës zoti Kallaçi, i nderuar deputet zoti Gjendësi Mabeku, i nderuar ambasador Dashi, të nderuar pjesëmarrës vëllezër dhe motra, ju diaspora e shmuar dhe nderuar, po fillojmë me pjesën e 5 të programit. Atëherë ora poetike, ora së malit, e cila pra do tjetë këtu, ku fillon së pari me perurimin e veprës e shqiptarës e minjurën zonjës Lutra Arçka, të cilën eftoj së të zërën këtu afermeje. E po ashtu, ai për ta promovuar librin, Biri, ftoj autoren e këti libri, Flutura Akça, e cila i erdhin nga Tirana për ta ndëruar dhe vlerësuar manifestimin. Po ashtu Doci në sken ftoi edhe profesorin Behar Gjoka që të flasë për veprën e zonjës Flutura Akça. Unë kam djerë dhe klasi që në krajnë tim të dhe kam një ndërpen të shuar të letërsisë Shqipe zonjën Flutura Akça me të cilën pra ka vite që e bashkullojmë dhe ka vite që eftoj që tjetë të prezel dhe ja erdhe momente që pasë e pandemije cila vjetë në huqi pra orën e malëve. E në fakt, kjo është ora male viteve 2020, pra sot po e realizojnë. Zoti Behar, urnonje. Faleminderit, së pari ju përshëndes dhe ju falenderoj për organizimin e këti promovimi, të këti takimi, të këti bashkëbisedimi, të thosha ku të flasësh Shqip është pak, të mendosh, të ndjesh, të flasësh Shqip. Është më shumë se sa shumë qka. Kjo sal, pikrisht të naturoj dhe juftoj një dërtokitje për zëtrim organizatorë. Këtë e libri. Libri Biri, mund të them, pa frikë, është libri vitit 2020. Është libri vitit 2021. Dhe do tjetë libri i shumë viteve të tjera. Them kështu me vetë dijen se ai libër diçka prej nesh ka përquar, diçka prej jush ka përquar. Ju falenderoj për ftesën, zotëri, jam shumë njose.
Edha Shubehar, faleminderit për fjalët, më kanë qenë shumë të pëlqyeshme edhe për timin të rësi, që e poezitë. Në fakt, Rozhaja i dashur Li është në librin tim, në librin që sapo, për cilin sapo foli zoti Gjoka, është po ta lexosh librin Rozhaja përmendet pasi kam kaluar këtu me tim Birin, një nga udhëtimet tona në kërkim të burimit të ndrimit dhe sigurisht i ram Shqipërisë më anë rrotull, Shqipërisë tonë natyrale dhe përfunduam në Mitrovicë, të thotë pastaj rrotull dhe rrotull deri në Konispole, deri në art, te ura e famshme art ose deri në Prevez. Kështu që ka qenë një obligim, është obligimi i secilit për nesh për të treguar Shqipërinë e vërtetë çdo fëmijë shqiptar. Në fakt ajo kohë kur bënim Shqipërinë e fillimit të shekullit të kaluar, ne të lodhur nga etiketa, nga ngjyrat, nga terrori i dritave, nga diktatura e lirisë, bjerë nga dëshira për ndryshim, sfilitur nga vrapi drejt mirazhit perëndim, përndjekur nga yni pa durim, prehemi tani në një cep bote, në të njëjtin diell, se kush hëna së ti. Ne visë ngrëna të rëqethur nga koha, kujtesës i klithim e mbajmë zemrim. Me pas, i kalojmë tani kufit, me martesat huaja helmojmë genet, e ndreqin fëmijt. Në viadukte ajror e leqë ndrimi fuqi plot, e mundëm botën, botën kokë fort, e mundëm veten, veten kokë shkret, fituam betejen me lojnë ton. Ne tani jemi s'jemi shqiptar, jemi s'jemi mërgjimtar, jemi s'jemi ata që jemi. Ne jemi ne. Edhe pse para një kupe kafeje në dhe të huaj, të huaj jemi ende, ne qytetarë të durimit, hamej nostalgjisht, nga zori për shqipen e qalë që rrugë veronitem, kthehemi t'i lypim falje, gjakut të adheut me prullje përëndish. Faleminderit. Faleminderit zë këtë. Faleminderit shumë. Unë në një. Edhe të shtoj dhe t'i qka të lutem, zotë Traci. Unë kam sjellë dy komplete të një dy vepra më mungojnë, po do të gjej një moment të dytë kur të ribotohen. Janë dy komplete të plota të veprave, një për shkollën e Dacëve dhe një për një shkollë tjetër ose kur dëshironi një bibliotekë. Por pas kësaj përveç veprave të mia, do të dëshiroja të dhuroja të gjithë posesion më të madhe të katalogut të skanave buksit për bibliotekat tuaja, në rastin më të parë kur t'jeni në Shqipëri, dera skanave buksit është e hapur që për veprat për t'ju dhuruar për fëmijët e të rritë e Rozhajës. Faleminderit. Faleminderit shumë. Atëherë ora mande kam ndërë se zonë Shtudrashti të ndaj në qmim motivacion me cilë dhe të zhjojmë tani dhe ftoj zotin Gjelcin Mambegu deputetin që të ndaj këtë qmim zonës. Qmimi i lartë ora e maleve i jepet poetes, shkrimtares, studiueses dhe publicistes Flutura Aqka për prurjet në nivel të lartë artistik, estetik e shkencor, originalitetin e mendimit kritik, si dhe format autentike të narracionit që ka përcjell në letërsinë bashkohore shqipe. Vazhdoj me orën poetike, pra si që kene në ftesë të nduar poet, ora letrarëve së maleve, autorët lexojnë jo me shumë se një poezi, për këtë arsye kërkoj që tjeni shumë ekspeditiv, fjallën e ka fituese e çmimit letrar, pra doktor Ibrahim Rugova për poezi zonja Valvona Hatri. Përgëzoj për manifestimin dhe dua t'ju them zoti bekoj gjithë shqiptarët anë mbarë. Vetë më the,
të duam me shpirtë ndjej. Ndjej tingullin e pikave që të lagën buzët. Të kam të vetë më ndashuri në sy. Ndjej dalgët e detit që më bjen bisupe. Ti e ëndra që fletin zisht në mua. Ndjej frymën tënde që hukat në mua. Ti e shprisa që ndroj tronin tëndë. Ndjej mbretrin tënde krahmeje. Ti më mbështir me duar nuseje, ndjej aromën në nëqemerët e vetullave tua. Ti e një syvashe që më sjellim duri, ndjej festën e luleve dhe i shurë në ty. Ti e burim i e kjestime që mbaj në bus, ndjej putjen tënde që më shuan etjen. Ti e prym zim dhe bota i me ngjyrave, ndjej të gjitha stinët në trupin tëndë. E pra, kujtohu se qka nuk më the. Nuk më the ku do t'i pshehësh puthje tona. E di, ti i pshehe në nërët e barda, por nuk e di për se ike dhe me le loti në sy. Faleminderit. Faleminderit. Thoj Albi Lushin, kryetar në një shqiptarë shqipisë ka rritë. Nuk është. Zoti Alexander Hasanas vjen nga Korça, të cilët i japin fjalën. Është studiues i gjuhësisë, ka përshëndetur diçka për ne shqiptarët që jemi këtu në këtë cep të Shqipërisë. Gjithë. Faleminderit për kandidatësi për të ftesë që kryet për mua. Dhe për ndjehen fort i nderuar që jam në mesin e të gjithë këty shkrimtarë, poetë, të nderuar të fjallës Shqipe. Unë ajo që më beri për shtypje dhe vërtet, ndoshta nuk është shumë me veçantë, por kur shikoj flamurin shqiptar këtu në këtë sallë, nuk e di, unë ndjeva plot madh, plot dhimbje dhe plot krenari. Ju falenderoj të gjithëve për këtë pjesëmarrje dhe për të mbështetje të fuqishme që i bëhet fjalës gjuhës edhe gjuhës shqipe. Vetëm që të mos vonohemi, dua të them vetëm kaq. Unë vi prej Korçë, quhem Alexander Hasanas. Kam studiuar dhe kam botuar dy libra mbi gjuhën e lashtë shqipe. Libri i fundit ishte Pevazgët e fundit gjuha shqipe, e cila trajton plot monedhat të lashta të 4 shekuj para Krishtit. Trajton në një gjuhë të lashtë mbi 8000 vite gjuhën brigjane. Është një libër i mbështetur në studiues të fuqishëm si Robert Bex, Hjalmar Frisk, dhe duat në këtë rast të falenderoj studiusin shqiptar Rushdi Ushako, i cilin e kam marrë dhe si pikë referimin në libën tim. Pra nuk kam çka shto tjetër, ndjehem mirë, ndjehem krenar, që të gjithë po përpiqemi të luftojmë që gjuha shqipe dhe fjala lartësia e saj të arrijë zenit. Mirsada Krasniqi. Përshëndetje për qefë. Ty. Jeta zemrën akull si berjan ma bëri, duke prit një copë tjetër, të shkryen dhe të bëhem një, si rjedhë lumje pandajshme. Më shtrydhe e më ndrydhe, harova dhe kush jam. Ndosha kërkova një dimension tjetër, në këtë botë, ndoshta që s'më takoj. Faleminderit. Faleminderit shumë i shumë. Gazben Dashi, pojet nga Mërgata, mungon, në korë. Ilmi Kurti, në vjen nga Shkodra. Ndërsa zoti Ilmi Kurti të zënë poezinë e tij, atëherë Muhammed Rugova ishte ka këtu, nuk është në implementi, nuk është Hasan Muzli Selimi nga Tërkoja, nuk është Zenon Hysen Nukaj, nuk është Mihana Hoxha dhe Vodvati. Përshëndetje miq.
duke ju falëndëru përzemërsisht për ftesën, unë vi nga Shkodra, por realiteti është se unë jam malësor i mërzisë madhe. Kisha përgatit një poezi për të treguar vlerat e qytetit tim Shkodrës, Shkodrës bukur, të muzikës, të hemët, barcaletave, bejtave, e të humorit këmëtor shqiptar. Por, aktiviteti ma ndryshon mendimin, sepse kjo është një përkujtimore e vlerave të kombit tonë, e vlerave të gjakut tonë përbashkë, si shqiptar, si vëlletër, dhe kjo mua më bën edhe me emocione. Ndaj, paricetoj një vjersh të shkurtër të vendlinjes teme e të kombit teme. O malësi, o malësi, malësia ime, o përneshë zemër trime, sa fisnike e bojare toke shtajnë të tokë shqiptare, të ti lindi bukuria, besa porë dhe drimnia, me ty krenohet shqipnia, se kur mlonë fuqit e vlatë, co për grinë ty për me të banë, na morë toka fusha mare, për jo kur zemra shqiptare, ne i kanë vuhu fit me burë, zjarë në tajet, për qaku kur. Da jemi së të bashkuar të nga qëta krajinët e trojë shqiptare. Falendetet, kandidatës. Falendetet edhe ju përfasurit e politikës, e të institucionit presidenci e këni vërësuar ka shumë këtë aktivitet. Falendetet së një deputet. Ishte nere krenari për mund të përfasurit Shkodrën e malësinë e madhe para jush. Shumë falendetet, urime e suksese. Rovë të ora maleve e rovë kombi shqiptare. Falendetet shumë. Fjallën ka Nikol Ljoka, ajde të këta. Ajde, Hana, Hana më kërë... O, Hana, më shumë vërë. Pjallë njëmë të këtori fjallën. Mirë njohje të gjithve për këta aktivitet ka që të bukur. Mirë njohje Lidacit. Të gjithë ne mund të bëjmë diçka, si kur të bëjmë 1/10 e vepër salidacit, punët ndër shqiptarë do të shkojnë shumë mirë. E kam pyetur veten. E kam pyetur veten për kohën para meje, për gjurmët e erës mbi pjerulla, për stimin e ëmbël të vjeshtës mbush me fruta buzë rrugës, për qerdhët mbi lisa dhe endjen e bletë. E kam pyetur veten për kohën pranë meje, për ikjen pa kthimtës së djeshmës, rrugës së gjatë në hërrim pa pendesën, për varret tempuj ku mbroset kujtesa, për gurët e lehtë më të lehtë se era, për dheun e brisht më të brisht se vesa, për kohën që lind, për kohën që vdes, për një qirë të fikur, për një flakë që e ndes. E kam pyetur veten për kohën pas me, për qiellin që zbret, për tokën që ngjitet, për verën e vjeshtës, e vjeshtën e dimrit, për kohën që fshe, pasione që shih. E kam pyetur veten për dallgën kam pyetur, shkulmuj që shkullet prej lumit në det, kam pyetur për jetë, sa kam ditu. Mjë anë ozër, kërgën tjesë. Shëmë e tjetë të gjithëve. Në altarin e lirisë, dëshmorëve, i dhathlullet e shpirtit për adheun e mirë, petalet e hershme të majit tuaj, të rinis, e si vërbull e dritës me yjet e krenaris, u bët dritë e syve tanë alfabet i liris. Ndaj mandi për ju në zemrë rritët si ortek, nga syri pikon dhe bëhet pir kujtimash, në bubullimat të qilit me sereve e shiu, jeni feniks që na vini për mes të agimash. Mëndërë shumë. Hasni e kuka i zhëmbadej,
nuk ardh dhe shëndoj. Një falëndrim veçantë do të doja të drejtoja autoriteteve vendore malazeze që na kanë krijuar dhe këtë ambient kaq të këndshëm dhe qëndrojnë me ne në këtë aktivitet të bukur shqiptar. Unë jam, pjesës e kësaj bote jam, që lizë gjallë në trupin e saj, zemra më rrehë me të njëtin ritëm, frymarrjen me të ndaj. Tek unë një zëdhimja saj, gëzimi, hidrimi, vuajtja, çdo gjë tek unë fillon, e ajo si një nën e dhimshme, as një nën mbi mua nuk lëshon. Unë jam, qytetar i Evropës plak jam, i tillë kam qenë qërmoti, edhe pse të tjerët mundohen të më ndajnë, me fjalë e Saljesa Kocokoti. Ballkanës unë jam, i gatuar i tëri me barot, por si jam jo një kamikaz, që vetës t'i vej zjarë, as të tjërët nuk më kallë ndoftë. Shqiptar e birë shqiptar jam, krenar për venin ku kam lerë, gjysh pas gjyshi i tijil kam qenë, me mendje e me zemër evropian. Si? Adresën po më kërkoni? Akoma të se keni kuptuar? Qytetar i botës të lirë, mjafton bizarf të shënoni, e mesajë i saj tek mua dhe të mëri nga koordinatat e çdo pike të globit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Atëherë disa Albinushi dhe Anita Hoxha pushojnë pak. Unë për një fjalë rastë dhe ftoj mazisë në shkesët e gjodëzisë, zotin Recep Nikshi të da drejtojnë në pa fjalë. Zotin Recep Urloni. Faleminderit për fjalën, përshëndetje të gjithëve. Nuk jam poet, por mundohem të bëhem. Nuk jam shkrimtar, por mundohem të bëhem. Nuk jam, çka nuk jam, por mundohem të bëhem. Dulem këtë fjalë për shumë arsye, sepse jemi me një vend, jemi në malësi, më vjen shumë mirë se Zotri Eli Daci, faleminderit për angazhimin e aktivitetet e tina, që nga ju gudejnë e veri, dhe më dhe nësoli këtu. Pse e thonë nga ju gudejnë e veri? Nga ju i panë shumë të mija të në klabe. Nga veri u thonë e panë vajzën që rritët në mërgim, e fletë gjuën Shqipe, duke lezua libra të autorve, po sigur të autorve që i kemi këtu prezent, po dhe të autorve tjerë, këndonë të më thonë këngë Shqipe që e meritonë që të organizohemi, po vjenë nga një vend, si e thash veriur, se edhe në Bavarinë, jugun e Bavaris është përthuaj se fisi njëra, ta që dinë historinë më mirë se une, të më dhe mëjmë ma dokumentu edhe këtë, që e këmë vërtetu edhe me historian Gjerman, që pjesa jugun e Bavaris janë fisi njëra. Edhe nga gjitha aktivitetet tjera. Faleminderit për këtë manifestim, faleminderit për fjallin. Unë disa me thonë një informat për këtë nështë të dëshërë dhe e lirë të maja fjallin. Ne më rgatë i organizojmë dhe e mbajmë gjuhën Shqipe gjatë. Dhe më dhe jam koordinator në Fondacionin Besa, Fondacion këj i biznesmenëve parë Shqiptar Republikën e Bavaris, që i kemi përmi 500 nxënësa, shumë shkollat të ndryshme, kemi shumë mësuset mira që e mbajnë në gjallë mësimin plëcus, që fëmija tanë të kanë qasje që të mësojnë gjuhën Shqipe. Eshtë modelit, organizimi mësimin plëcus që e mbajnë në Republikën e Bavaris, eshtë një model që po merët sot përthuar se në gjithat globin ku jetojnë dhe veprojnë shëqata kulturore dhe organizatat tjera të ndryshme që organizojnë dhe mbajnë gjallë kombin tonë edhe gjuhën tonë të lashtë Shqipe. Marim shumë nga thmit tanë, marim shumë pytje që pysin, dhe më thonë, Gjermant, por se qëfar gjuhë është gjuhë Shqipe. Këtu kemi arrit që thmive tanë të ju mesojnë dhe të din, të përfajsojnë, dhe me thonë, edhe në moshën që e kanë feminore e klasë të ullë të shkollave, të din, të përfajsojnë, dhe me në kombinëtonë, që të regojnë të tjerëve, se që farë gjuhë është gjuhë Shqipe, që farë lërësie, që farë gjuhë është Shqipe, këtë dhe me thonë shumë,
Kemi dhe poet vegjel, për fatë kjesë të nuk kam ujtëmarni zotri Dashi, kemi dhe poet tjerë, kemi mbramje, kemi organizimet të ndryshme kulturore që i mbaj, po gjithë një me të vegjlit e nalë. Se gjuha dhe kombi rrugën për mes aktiviteteve kombëtare në rëgat, jemi shumë shka për delë dhe në përbot, po kemi mbrisa të pak me aktivitetet tona kulturore, me teshet, me veshet kombëtare, me gjitha vlerat kombëtare që të ruim, që të ruim të përcjellim me gjenerata, se jemi me një situatë shumë të vështirë, që është për organizimin edhe mbajtën tonë si kom në botë. Faleminderit shumë, ju përshëndes, gjithë mirë, faleminderit, suksese. Faleminderit shumë, zoti Nikçi. Atëherë edhe fjalë ka Vllah Shprendi, urdhoni zotrin. Se mi po që jam një e tjera, e. Faleminderit për ftesën. Unë kam shkut nga një libri në poezi, një poezi për atë gjithë fishtën. Vjen një zanë që nga Parisi mbrin të këne me tingu i bese. Del për zemrë, del për shpirti, na je krah besimi e shprese. Nuk ka varë në troje tona, sepse deshën me ishtu famë, por në Europë u hapje hona, valje drinit, jaknën kangën. Kur Europa shgaraniste për një hartën e Shqipërisë, ti poet me pen qëndisje, pen dhe vurë të lirisë. Si koral me pika vese, shpetu rritë në përvite, o poet, i djegun bese, as kujtore nuk ja shtrive. Në pranverë, kur qeni lullet, shkruje vargje homerike, Shqipja jonë mbi vargë sot ullet, këndon mbi vargë një këndë kreshtike. Mblidhen zanat loku venit, i këndon një madhë ardhins. Vargje madhë i dalë prezeme, nga lahuta e malsis. O Homer, biri shqiptarit, ne pik një të ardhin, ngrije tash, pa kras të vare, thuje mesh për ta në ardhin. Ju përshëndes, është hera ime e parë që vinë në Rozhaj, pa tjetë që nuk besoj që tjetë e fundë dhe që që mësumë dhe rrugën. Unë përshëndes zotin e shpisë, Alidacin, zonjën flutura Aska, mi kanton, unë kam dhe patriotën nga Dibra, edhe zotërin, që më faqë që së përgjë të jemërën. Përshëndes. Është kënaqësi e dy fish dhe tre fish të marrë pjesë këtu, në këtë vend malor, por që çdo njeri, çdo erë, çdo kush që jeton këtu ka merr atë oksigjenin që realisht i duhet njerëz për të bërë jo poet, por për të bërë njerëz të mirë, edhe që të bëjnë atë që dinë të bëjnë më mirë nëpërmjet frëmëzime dhe ndjesive të veta. Unë drejtoj poezin Loti i mërgjimtarit, me që se mërgjimi është një plagja hapur akoma. Më prit në aeroportove si që viteve gjatë këthehen atë në shtëpinë e vjetër nuk më pret njëri, të gjithë si dalën dyshe e botës janë atje. Mos u trishton ku të më shohësh, me stinjave humbur gjithë rinia, njerëzve do kërkorës do më njohësh, janë vyshu lartë për dherat të mija. Kur të më rri atje në shtëpin time, lërë më mik, të shkrehen në lotë, mi murë më pretë fotën në nësime, vite më parë më ikur nga ke botë. Kordelja e motës më basqyrë, bastun një bëbajt atje rëzmurit, lërë më erën të më fryjë në fityrë, se lotit të rrithë dhe bregurit. Hapa që shkojnë në kthejë në dritë, zhurma dëgjohen netve në qetësi, prindit të përjetë që më kthye në shpirt, duket si kur më thonë, u ktheve për sëri. Shikojnë në për foto e ime, fëmiri, thidhën e forës dëgjoj gjithë dynjaja, ku në shtëpinë e prindeve nuk të pret njeri, më thua e mik, a ka vlerë paraja. Pas të gjitha atyre poezive në skenë, unë gjithë aktori mirë njohur Gjevati Limoni, për monologun e Skënderbeut, i cili me performancën e tij për këtë manifestim ishte vlerë e madhe artistike të artistit të madh në rolin e Skënderbeut.
me virisë të balë. Në shpat, në shpat, dhe në ustat që ka gjanë bestik të mëruar, prekim ati. Ju ma vëtë një krye kërëor, ju ma latë të dorë të shpat. Andaj, shpjerën i të rishë, që mendimin e përëndisë, i marrin të gjitha portesat për armikut. O, do t'i marrin të gjitha, qop edhe me tërë në balë. O, do t'heni atë një prapi qalë. Dhe mori fatira, të mori qëndejë, e korapi këndejë. Hej! Ush ka gjakë shkiptarë në dejë, rejni lartë, lamurin me dy krerë, dhe kërkoni në jetën tuaj, vetëm pranverë. Ne jemi një komë, një palë zakone kemi, dhe të një mendje jemi, me arë në dorë, dorë vitë të presim, o të rëjnë, o të gjithë të vdesim. Gjaku im hynarë, Shqip të pistu, përherë, jeshtë, e papërzgjerë, si yllë, dashë, bilbili lërashë, si edhe bilbili vetë, Shqip të plasë në jetë, si edhe vetë përëndia, dhe do t'i përtejtë, dhe e tërë gjithësia, këtë gjuhë të t'ketë. I shpata i me hynarë. Në qërë, jetën për te varët, dhe për kumë djepa të merën kje. Ishte në dorën njëri tjetërit, me pisë. Përveç kësaj Shqipëri, për tjetër nuk kemi shpresë. Se kërnikat nuk i njejtë. Ne jemi një pirotë. Jemi patardës të ati burin që shqipe në gjithi të blamurin. Patardës të denjë të lekës jemi prirë të adhisa martea simbole kemi. Këto brirë janë lahu të alirije. Daj, po valja. Po valja. Trashëkim Shqipërije. Trashëkim Shqipërije. Roni, dashurin për të nërë. Thank you.
dy fjalë jashtë autorit profesional. Sfari dua të falenderoj shkaktarin që erdha këtu. Pajtorin me energji pozitive, Alidatin. Më lëshen kujtimi, nëse për jonë një tjera të një. Dhe shenë këtimi, nuk i kam gjitha libra, po disa libra i kam nëkryrë me sëndarve më Shqipë dhe Anglisht për janë të sërruar në shtalje të qashtetet botë, do më në bëjnë qikë herë, që dhe një gjurë të ashtu gazete, dua t'i ofroj për fëmijë, ato filijë zanarë që t'jerë shqiptarë për shkollën t'u një.